Shikues në Alpo Televizion ju përshëndes, ky është edicioni informativ i lajmeve. Besimtarët musliman festojnë sot festën e Kurban Bajramit. Qindra besimtarë kanë falur namazin herët mëngjesin e sotëm në pallatin e sportit të qytetit Gjirokastrës, nga ku kanë darë edhe urimet për ditën e shënuar. Besimtarët musliman festojnë sot Kurban Bajramin. Falja e namazit është bërë herët dhe mëgjes në palatin e sportit të qytetit të Gjirokastrës, ku myftyu, Avni Goma dhe besimtarët kanë shprehur urimet e tyre për këtë ditë të shënuar. Bismillahirrahmanirrahim. Sot besimtarët musliman në këtë botës edhe një herë brand activity po përjetojnë një gëzim të dytë, pra i cili është gëzimi i festës së dytë tonës, dhe ajo është festa e Kurban Bajramit, është festë e cila në simbol të saj ka solidaritetin, ka ndihmën, ka mëshirën, ka faljen, ka zemërgjësinë, ka bujarinë. Kështu që ajo që neve si besimtarë që musliman që jemi, na takon që sot në këtë ditë feste të fusim sado pak gëzim në të gjitha familjet të cilët ne kemi mundësi ta zgjasim dorën tonë. Ne kemi mundësi që të bëjmë diçka realisht për të. Urtësia e kësaj feste aty qëndron në ndihmë, në ndarje dhe jo në zemër ngushtësi dhe jo në egoizëm duke menduar vetëm për vete. Kështu që më atë kësaj dite dhe gjej momentin të urojë të gjithë besimtarët musliman të Gjirokastrës të gëzuar festën e Kurban Bajramit dhe të gjithë besimtarëve të Shqipërisë dhe anëtarëve të botës turke gëzuar Kurban Bajramin. Zoti ju pranoj kurbanën, Zoti ju pranoj sakrificën, Zoti ju pranoj çdo vepër të mirë dhe të hajt. Gëzuar. Festa e Kurban Bajramit është një nga dy festat më të rëndësishme të besimtarëve musliman, Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami. Kjo e fundit sipas traditës islame, ndëron nga dëshmërinë e Ibrahimit të flijojë djalin e tij, Ismailin, si vepër e nënshtrimit ndaj urdhrit të Zotit, përpara se Zoti të ndërhyjë përmes angjëllit të tij, Xhebrailit, dhe të njoftojë Ibrahimin se flijimi i tij është pranuar tashmë. Emërtimi Kurban Bajram në gjuhën shqipe është huazim nga turshishtja, që do të thotë festa e flijimit. Me rastin e festës së Kurban Bajramit edhe Superstar Market në qytetin e Gjirokastrës ka shpërndar ndihma për disa familje në nevojë. Superstar Market vion traditën shumë vjeçare të dhurimit. Në këtë datë shënuar të Kurban Bajramit, Superstar Market ka trokitur në dyert e familjeve në nevojë. Pakot ushqimore sollën gëzim te këto familje, të cilat përveç urimeve nuk ngurojnë të falenderojnë familjen e madhe të çdo qytetari, Superstar Market. Nga Superstar Market. Ja. Gjendje me masë me këtu në shtëpin tonë, me ne kemi nevoj për rovë të super starit. Këtë zote ju bekoft, juve dhe neve bashkë që na pate na ndikmonin në këtë feste. Se të zopën të rinë ata një mori uria, do hidhja bunë të bëja një petu më fatë. Isha pa vaj, pa buk në shpi. Gëzuar, gëzuar. Shirop, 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 shirop. Të urojmë gëzuar nga Superstar Market. Gëzuar dhe mbarës i paci. Ke dy pako me ushime për familjen të ndër. Gëzuar, gjithë mirat. Gëzuar dhe ju shumë falemderit për ndihmë Superstar Market. Zoti vash për bletë. Gëzuar, mendi. Të urojmë gëzuar nga Superstar Market, Kurban Bajramin, dhe paqe veç të mira në familjen tuaj. Kemi urojmë gëzuar festën e Kurban Bajramit me këto pakot ushqimore për juve. Shumë faleminderit. Gëzuar dhe të jeni mirë. Gëzuar, gëzuar gjithashtu dhe juve. Të urojmë gëzuar Kurban Bajramin me dy pako ushqimore për juve. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Faleminderit Superstar Market, gëzuar Bajramin. Gëzuar edhe juve. Gëzuar. Superstar Market është ndër të vetmet subjekte në jug të vendit që në çdo datë shënuar feste mendon për shtresat në nevojë, një mision dhe një shembull i shkëlqyer bujarie. Superstar Market ju uron gjithë besimtarve gëzuar Kurban Bajramin. I moshuari Pertev Kaçori është drejtuar Alpo Televizion për të shprehur shqetësimet e tij lidhur me mungesën e shërbimeve publike në qytetin e Tepelenës, kryesisht për personat me aftësi të kufizuara. I moshuari Pertev Dino Kaçori, i cili ka lindur në fshatin Dhemblan të Tepelenës, i është drejtuar Alpo Televizion për të shprehur shqetësimet e tij lidhur me mangësitë që sipas tij ka në qytet,
kryesisht për kategorinë e personave me aftësi të kufizuara. Nga të pelanë quen për tref kasorë, sot pensionist, invalid dhe i verbër. Vajtëm një jetë tërë, përkem, do flasë për brezin tim, nuk kemi që japën më sotë. Pa gjaj taksa të pa drejtë, në drejtë, të taksa të drejtë për dega që mokë më takojnë me, një një gjash të ligjit në bimë të pahtë. Me gjitha të, jetë pa gjaj taksa. Po ka një gjë, që në gjithë Shqipërim, janë bërë mrekulira, ndashka pa më mureti, janë da mrekulira, për pasë që nga 2 vjetë në vjetë. Kjo është e vërtetë, që kemi një patriot, që kërkon gjëllandin e ti, pa që pakë, të pakë të ka jungë. Në tepe, si një gjithë Shqipërit në tepe, janë bërë, dëshime të mëma. Por, ka një kontrast të papranosh, që pjendesh e reja me të vjetër. Shkesh pushim në përmë shuartë. Janë dhe 10 stola aty, janë 2 seksione, të seksionjet atë në pasë, që janë 2 seksione, nga 10 i 10 stola. Aty, ka shatërvan, që ndisu dhe me barë dekorativë, Po stola të janë të 1900, asë në 1956, nuk i pranoj unë. Se unë jam të pedenas, ka manë gjallë e gjashën të peden. Këta stola, në fakt, këta me metonare, këta dhjim, po se janë zë në dorë. Qa të bëhet? Me që janë brehekurin, por a i shisë, të do të uresh në dorë. Ka me dhur një kostum, po është e disa të misha të barë, se janë të jakurë. Me punimet e ja që janë bërë në pedonale, te institucionet, te Vodafone, te kjo në Telekomi, te pensione, te posta, kishin qesin, që të më ka qenë tradicionale, që majmë në misha i vështë, me zia ka për kemi nga, si dhe stona, duhet të një parur, kemi dhe, të markatu e jetër, është bërë një qesë me dhe, të një parë, dy në vajnë dhe një rrë, dhe është bërë gërë që të Të jetë të kuptojnë më në të në përkita asimi në kënë, në të pinë, në kërështë, në majë, në majë. Ashtë jo ka përna, shumë bukër të përshusë, në kërështë, dhe ka më dhe unë, dy majë, ka vite, dy majë, me, s'ka ujë qesë ma, dhe për para ka, vjesë të latje, në shkëri, vjesë të latje, të kësaj gjëndje. Pa i bërë tjesë, në fa, të tash ku një përgojnë dhe në në Qëfar probleme kënë tjetër? I kam bajtër shëtë të logarës bashkës e përder. Duke qënë njeri menon, njeri ekselen, njeri rëpër, njeri dashamirës për kategorit në veçantin. Për kategorit me qënë latin. Si kam bërë punë të ta. Një krusht, di kam nështë. Unë të ta bashkë. Ta ku dhe një? Ta Në mishë një një tashë. Kje tashtë të qëmës. Ku janë mrapa shpinës të heroinës të dhekin të pëllenës një me të përgonati që të keqin të pëllenë nga shatë ljusa qatë pëllenë me duhet një një visë o njërë o njërë po përse e valjë që të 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 ljusa njërë se në duhet një grupë limuzi përsa kërë kam fajnë unë po jo mrapa shpinës një me të përgonati të jenë ato sotë atë gjëzi që në kanë harë. Gaxhori kërkon ndërhyrjen e instancave për garantimin e kushteve dhe ofrimin e standardeve të duhura për të jetuar në qytet. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur për zgjatjen e orarit të lejuar të muzikës deri në orën 23:00, teksa deri më tani ka qenë në orën 22:00, ndërsa masat e tjera për parandalimin e COVID-19 do të mbeten në fuqi. Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur për zgjatjen e orarit të lejuar të muzikës deri në orën 23:00, teksa deri tani ka qenë deri në orën 22:00. Masat e tjera për parandalimin e COVID-19 do të mbeten në fuqi njësoj siç ka qenë deri më sot. Komiteti Teknik i Ekspertëve bëri me dije se ende në vendin tonë nuk kemi raste të konfirmuara me variantin e ri Delta. Zëvendës Ministre e Shëndetësisë Mira Rakacolli tha se pas analizave të faktorëve epidemiologjik, situata është e qëndrueshme pavarësisht lehtësimit të masave dhe fillimit të sezonit turistik. Lidhur me të shtuarit në pavione, Rakacolli u shpreh se ata janë në moshë mesatare mbi 65 vjeç dhe fakti që ata nuk janë vaksinuar tregon se janë infektuar dhe ka nevojë për shtrim spitalor. Shefja e IShP-s Albana Fico tha se incidenca për dy javorshin e fundit është 5 për 100.000 persona
Ajo tha se në spitalin infektiv janë 5 pacientë të shtruar, asnjë prej tyre në reanimacion dhe se për raportin e fataliteteve mbetet në 9.1%. Komiteti ekspertëve, duke u bazuar në të dhënat e hetimit epidemiologjik për rastet e infektuara, duke u bazuar dhe në vimësinë e procesit të vaksinimit, së vaksinimin masiv, propozon zgjatjen e orarit të lejuar të muzikës nga 22 që e kemi pasur në 23. Ndërsa masat e tjera vazhdojnë të mbeten në fuqi një lloj siç kanë qenë më përpara. Pra po ato masa të cilat kanë hyrë në fuqi në datën 1 korrik të vitit 2021. Ka shtuar sot që flasin 5 të smur që janë pozitiv, janë moshë relativisht e madhe. Mbi 65 vjet, asnjëri prej tyre nuk është i vaksinuar as me një dozë, as me dy doza vaksinash. Pra janë persona të virgjëra, si thonë, nga pikpamja e takimit me virusin apo me vaksinën. Kjo situatë që është e vërteta nuk është e rastësishme. Kronologjikisht përkon me etapën ose me fazën e post-vaksinimit. Pushteti vendor po rikuperon ndjeshëm humbjet që i shkaktoi tërmeti i vitit 2019, por edhe pandemia e COVID-19, të ardhurat që kanë mbledhur 6 mujorin e parë të vitit, ka kompenzuar shifrat para pandemisë me 3.7 miliard lek. Pushteti vendor po rikuperon ndjeshëm humbjet që i shkaktoi tërmeti i vitit 2019, por edhe pandemia e COVID-19, të ardhurat që kanë mbledhur 6 mujorin e parë të vitit, ka kompenzuar shifrat e para pandemisë me 3.7 miliard lek. Sipas dhënave të Ministrisë së Financave, bashkitë kanë arritur të mbledhin në këtë periudhë të parë të vitit 13.9 miliard lek nga 10.2 miliard lek që u mblodhën në vitin e kaluar. Ky është realizimi më i lartë i bashkive që prej vitit 2010. Ndikimi kryesor në këtë rritje ka dhënë rikthimi i bizneseve në aktivitet thuajse normal, pasi të ardhurat nga tekstet lokale ku përfshihen fondet që mblidhen nga veprimtaria e biznesit, e shfrytëzimit të hapësirës publike apo aktiviteti turistik. Sipas Ministrisë së Financave, nga tekstet lokale janë mbledhur 10.1 miliard lek në 6 mujorin e parë të vitit, 7.6 miliard lek në vitin që shkoi, apo 10 miliard lek që ishte vlera në vitin 2019. Më pas, renditen të ardhurat nga taksa e pasurisë me 3.5 miliard lek dhe taksa e biznesit të vogël, 292 milion lek. Taksa mbi biznesin e vogël ka regjistruar rënje me 39 milion lek. Për shkak edhe të heqjes së tatimit të thjeshtuar mbi fitimin për bizneset e vogla. Ministri i Turizmit Blendi Klosi shpreh optimizëm se gjatë muajit gusht numri i turistëve që do të vizitojnë vendin do të kalojë mbi 1 milion. Ministri i Turizmit Blendi Klosi shpreh optimizëm se gjatë muajit gusht numri i turistëve që do të vizitojnë Shqipërinë do të kalojë mbi 1 milion. Por pavarësisht se kufit janë hapur dhe vendi nuk aplikon asnjë mask kufizuese ndaj Covidit, sërish ky sezon nuk reflekton ende entuziazmin e vitit 2019. Është një sezon që padyshim është shumë i mirë se sa sezoni i vitit kaluar, po akoma nuk e ka gjetur atë në entuziazmin e plot atë që ka qenë në Shqipëri para 2019-s, pasi akoma pandemia nuk ka mbaruar dhe këto situatat pandemisë janë akoma në një moment që akoma nuk ka shkuar, le të themi, drejt fundit plot pandemisë, akoma ka dilema për pandeminë, a do rikthehen numrat e infeksion. Megjithatë Shqipëria është shumë mirë, kemi realisht numra shumë të ulur të infektuarve të rinj dhe kjo na bën shumë optimist që sezoni do të jetë një sezon i mirë dhe do të kemi prurje. Patyshim Shqipëria ka qenë gjithmonë një vend i sigurt dhe ne përpiqemi, forcat e rendit përpiqen shumë që të garantojnë situata të kontrolluara për sa i përket ruajtjes së rendit. Shpresoj shumë fakt që të kalojë milionin e turistëve në çdo muaj dhe sëmos në gusht kemi mbi 1 milion turistë të huaj, pasaportat huaj që vijnë në Shqipëri. Klosi i kujton turistëve se Shqipëria është një vend i sigurt për pushime verore, da ju bën thirrje që të vinë dhe ta vizitojnë. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Kryeministri britanik Boris Johnson ka nguruar të shtrëngojë masat kufizuese kundër COVID-19, pasi personat të cilët po humbisnin jetën si pasojë e virusit ishin mbi 80 vjeç. Është kjo deklarata e Dominic Cummings, ish këshilltarit kryesor të kryeministrit britanik Boris Johnson, që ka shkaktuar jo pak reagim në vendin ishullor. Deklaratat e Cummings ishin në intervistën e parë që nga koha kur ai dha dorëheqjen vitin e kaluar.
Në mesazhet e WhatsApp që u dërgoheshin ndihmësve në mes të tetorit, Johnson duket se thot: "Ndaj pretendimeve të tij reagoi me një herë qeveria britanike, duke thënë se kryeministri Johnson i ka marrë të gjitha masat për ta mbrojtur jetën e qytetarëve, i udhëzuar me këshillat më të mira shkencore për gjatë pandemisë." Cummings gjithashtu tha se në fillim të pandemisë, Johnson dëshironte që t'i vazhdonte takimet sy më sy me mbretëreshën Elizabeth, por këshilltari u desh ta paralajmëronte shefin e qeverisë se ajo mund të vdesë nëse preket nga koronavirusi. Ai kishte vazhduar duke i thënë Johnson se çfarë do të bënte nëse mbretëresha do të infektohej dhe do të vdiste nga pakujdesia e tij. Kryeministri ishte përgjigjur se nuk e kishte menduar një gjë të tillë dhe në fund kishte hequr dorë nga takimi. Rastet me të infektuar me COVID-19 kishin në rëndukshëm verën e kaluar, por kishin filluar të shtoheshin në vjesht, duke nxitur debat brenda qeverisë për atë se cilat masa ishin të nevojshme për ta luftuar pandeminë. Njeriu më i pasur në botë, amerikani Jeff Bezos, do të udhëtojë sot në hapësirë me anijen e raketë të ndërtuar nga kompania e tij Blue Origin. Në udhëtimin e jashtëzakonshëm ai do të shoqërohet nga vëllai i tij Mark, një pilot 82 vjeçar, Wally Funk dhe një student 18 vjeçar Oliver Diamond. Fluturimi i tyre do të zgjasë 11 minuta. Bezos ka themeluar kompaninë e tij hapësinore Blue Origin në vitin 2000 për të zhvilluar turizmin hapësinor. Pas përfundimit të këtij udhëtimi, Blue Origin pritet të nisë shitjen e biletave shpejt pas fluturimit të Bezos, por kompania nuk e ka zbuluar ende koston e një udhëtimi. Bezos është themelues i Amazon, kompanisë së shitjeve online, dhe ka hequr dorë së fundmi nga drejtimi i kompanisë së tij për t'u fokusuar pikërisht në Blue Origin. Sipas revistës amerikane Forbes, pasuria e tij neto ka vlerën e 186.2 miliard dollarëve. Presidenti Recep Tayyip Erdogan në një konferencë për shtyp para vizitës në Republikën Turke të Kiprës së Veriut, tha se duhet të punojmë së bashku që të rrisim numrin e njohjeve për Kosovën. Ne përpiqemi të krijojmë kontakte të nivelit të lartë me vende të ndryshme, me në krye Azerbajxhanin. Këto ne do t'i vazhdojmë. Ne bëjmë punë të ngjashme kudo që ka viktima dhe të shtypur. Për Kosovën ne duam të rrisim numrin e njohjeve, i cili aktualisht është 114 edhe më shumë, tha Erdogan. Presidenti reagoi edhe ndaj vendimit të Gjykatës së Drejtësisë të Bashkimit Evropian për kufizimin e mbajtjes së Shamis që ka në objektiv të drejtën themelore dhe lirinë e muslimanëve, raporton TRT. Gjykata Evropiane e Drejtësisë kishte marrë një vendim, sipas të cilit në kushte të caktuara, kompanitë në Bashkimin Evropian mund të ndalojnë punonjësit e tyre të mbajnë Shami. Dy proceset gjyqësore të paraqitura nga Gjykata më e lartë e Bashkimit Evropian, Gjykata e Drejtësisë të hapura nga gratë që u pezulluan nga puna, pasi filluan të mbanin Shami në Gjermani, u përfunduan më 15 korrik. Ndalimi i veshjes së simboleve të dukshme të besimeve politike, filozofike ose fetare në vendin e punës mund të justifikohet si nevojë punëdhënësit për të paraqitur një imazh neutral ndaj klientëve ose për të parandaluar konfliktet shoqërore, shkruhej në vendimin e gjykatës në fjalë. Në deklaratë tha gjithashtu se arsyeja në fjalë duhet të korespondojë me një nevojë të vërtetë të punëdhënësit. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, e ka konsideruar tejet të rëndë rastin e përgjimeve të telefonave të kundështarve politik, të gazetarve dhe avokatve. Nëse çështja e Pegasus është e vërtet, kjo është plotësisht e papranueshme, tha Ursula von der Leyen, duke i referuar 17 raporteve të mediave ndërkombëtare në lidhje me keq përdorimin e programit kompjuterik Pegasus nga regjimet autoritare. Deklaratat e saj von der Leyen i dha nga Praga, e cila aktualisht ka nisur turin e saj evropian, gjatë të cilit ka prezantuar edhe planin e rimëkëmbjes së Unionit, dhe theksoi se një veprim i tillë është kundër çdo rregulli në fuqi në Bashkimin Evropian. Sipas një hetimi mediatik në një rrjedhje masive të dhënave, gazetar, aktivist, politikanë dhe avokat në të gjithë botën janë shenjestruar nga regjimet autoritare dhe qeveritë përmes përdorimit të programeve spione të shitura nga një kompani izraelite.
Pegasus, instaluar në një smartphone, lejon përgjimin e mesazheve, fotove, kontakteve, si dhe telefonatave. I krijuar në 2011 në Izrael, programi kompjuterik i quajtur Pegasus është krijuar për të lejuar qeverit që të ndjekin terroristë dhe kriminel. Shikues të Alpo Televizion, kemi mbërritur në fund të këtë edicion informativ Lajmesh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen që akushtuat. Bashkë do të shihemi në tjera edicione. Deri atëherë, shikim të këndshëm programit në vijim. Mirupafshim.